Kamza vazhdon të udhëheqë vetëm me grupin A të kategorisë së parë. Skuadra e trajnerit Bledar Devolli ka mundur Kastriotin me rezultatin 1-0 në ndeshjen e zhvilluar në Krujë të vlefshme për javën e 14 të kampionatit. Ka mjaftuar një gol i realizuar nga Rezi për t'i dhënë Kamzës 3 pikët e për t'i dhënë sigurinë në kryesimin e grupit A me 42 pikë, kundrejt 32 të Erzenit të vendit të dytë. Kamza arrin të shënojë që në minutën e 15 të takimit. Është një sulm i shpejt nga krau i djathtë i sulmit me anë të Mario Morinës. Sulmuesi kryeqytetas zgjuan por largojnë nga vija fatale e portës mbrojtësit e Kastriotit. Por topin e kthye prej tyre, Rezi që ndjek sulmin e dërgon në rrjet. 2 minuta më vonë, Kamza ka të gjitha mundësit për të dyfishuar shifrat. Ndërhyrje e gabuar e portierit të Kastriotit brenda zonës dhe arbitri kryesor i jep 11 metësh në favor të Kamzës. Nga pika e bardhë, këtë radhë Mario Morina nuk është i saktë. Në fund të pjesës së parë, Kamza humbet sërish një rast të pastër për të dyfishuar shifrat. Rezi me një sulm të shpejt nga krau i majt i jep një top të saktë Morinës brenda zonës, por ky i fundit me portën bosh bën më të vështirën duke nxjerrë topin jashtë. Pjesa e dytë është më e vakët në raste. E duket se të dyja skuadrat janë pajtuar me këtë rezultat, duke i mbyllur kështu 90 minutat me shifrat 0-1, të fiksuara që në minutën e 15 të ndeshjes.